Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Durisht, ku disa persona kishin shkuar për gjueti. Jakub Fusha, 70 vjeç, është vrarë me armë gjau nga persona të cilët ndodheshin me të, po për gjueti. Dhe ngjarja sipas policisë dyshohet të jetë aksidentale. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së mërkurës. Jakub Fusha, rreth 70-tave, me disa miq të tij kishin ardhur nga Farka për të gjuajtur për kafsh dhe shpesë të egra, pranë fshatrit Drunisht, që gjendet në kufirin jug perëndimor të rrethit të Tiranës me Peqinin. Policia identifikoi dhe arrestoi si autor të ngjarjes Mariglen Memocin, 30 vjeç, banor i Drunishtës. Burimet policore thanë se nga dëshmitë e mbledhura dhe veprimet e para hetimor në vend ngjarje, dyshimet kryesore janë se ngjarja të jetë një vrasje nga pakujdesia me armën e gjahut prej 30 vjeçarit Memoci. Ky i fundit u sigurua në ambientet e izolimit të drejtorisë së policisë së Tiranës, ku është marrë në pyetje për ngjarjen, ndërsa nuk ishte e qartë nëse do akuzohej për vrasje nga pakujdesia apo vrasje me dashje.